Rruga që prezentoj sot, Milot Fier, është modeli se si qeveria në Ike, po përgatitet të grabis për sëri qëtëtare shqiptarë, deri në momentin e fundit, që ajo është në dretin punve, për mes një, tja, një të ashtuquaj të ri, tender dërkomtarë. Nuk ka asë një tender në të vërtet. Bizneset kanë denoncuar se fituesi aferës 1.2 miljard e euro është tashmë i paratsaktuar, duke përdoru një kompani greke, pas të cilës qëndrojë si përmarës shqiptarë, që kanë pastruar edhe më para parat e kërë ministrit në IKE. Partia Demokratike për i pasuron këto informacione dhe shumë shpet do të denonsoj me detaj aferën më të madhe korruptive të kësa i qeveria, aferën 1.2 miljard e euro të rrugës Milot Fierë.